bëjmë apel ministrit të arsimit që urgentisht të formoj një këshill me ekspert të vërtet të arsimit, të cilat do të ndërtojnë strategji për të ndaluar rënjën e nivelit të arsimit edhe mëtej, si dhe të punohet për zhvillim. Po ashtu, Ministria dhe Ministri të kujdese dhe të sigurojnë libra dhe literaturën adekuate e jo të meren me politik dhe Ministri të mendoj vetëm për intereset e partijës, klanave që profesion dhe për interesin personal, sepse politika dhe politikanët e papërgjeshëm solën arsimin në këtë lëngat.